Në rastin e 63 vjetorit të pushkatimit të lumit Ded Male, familia Dajqit ka promovuar librat Tre martirët e Dajqit, lëvdojeni Zotin dhe Patris Kord. Familitari Dajqit Dom Gjovalin Simoni thekson se librat shtrihen në rafshin fetar, kulturor dhe historik. Është fryti një pune 4 vjeçare që nxjerr në pa dëshirën për të jetu liturgjin, për të trashëgu vlerat e këtij veni, por edhe duke majt gjallë kujtesën e atyre burrave që me trimnit pa shoq i qëndrun besnik idealit të tyre fetar dhe kombëtar. Librat që po i promovojmë sot shtrihen në rafshin fetar, kulturor dhe historik. Ashtë prekse kur dëshmia këtyre martirëve nuk është vetëm një shënim në letër, por sot takohet edhe me dëshmitar të gjallë që janë këtu të pranishëm në mesin tonë. Relatorët e tre librave kanë folur më shumë mbi përmbajtjen e tyre. Jemi të mbledhur sot në këtë ditë të kalimit në amshim të lumit Dom Ded Male 63 vite më parë, kura ishte në moshën 42 vjeç. E bashme të dhe dy të lumët e tjerë, Mikel Beltoja, apo Hil Gjergji, dhe Marin Shkurti, bir i kësaj familie prej Samrishit. Stilit shkruarit me dorë dhe njëkohësisht me zemër, me autori Dom Gjovalin Simoni, në përmbyllin e ti tituluar martirët një jetë e lëruar për Krishtin dhe Kishën, gërshëton letërsin dokumentare me atë religjioze. Më shtru ideja e përgatitjes se këti materiali për librin e lutjes me kang në Kishë që e ka punu, e pranova me shumë knasi dhe njëva vetin të ndërum, por ku ula me punu, kërkova pozicionin tim në marrëdhënie me temën që do të trajtojsha. Kontaktin e parë me librin e kemi me kopertinën, e cila e konceptuar thjesht me parashitjen e 5 kishave të famullis Dajq, Pentar, Shirë, Samrish, Suka, dhe me titullin Lëvdrojnë e Zotin në qendër, fletçar si ftesë për popullin e besimtarët që në këtë institucionet të shenjta, tembujt e fjalës së Zotit, të largësohet kënga e lavdit për Krijuesin. E paraqiton Shën Jozefi që man gati se më thonë në dorën e vetë të majtë zemrën e vetë, ose noshta në dorëzon neve zemrën e ti. Është një liber që lexohet kadal kadal për një orë, ja u këshillojt e tanëve. Nuk donë te për shumë kohë për me lexu. I është dashur plot 4 vite familjes së Dajqit për ta strukturuar në një të tërë promovimin e këtyre tre librave që mbesin si një vlerë e trashëgimisë kulturore.